Ce am spus Kian? Jole, ale Jole bate? Ale ce lipsa? Jockey? Stefan. Shtap një matë sënogata, së për. Në ka të kësë rrimë atë sënogata. Sënogata ma të një të kënaj në. Kole ka dobre, dobre. Në vërë. Gus. Nur nive. Ave nur nete. Kaj mali. Mali. Čekaj, prat, snima. Stefan, den. Vrata, sredina. Po sredinata, po sredinata. Jole, po čašu, bare, jole. Steki, vam on izbjega. Jole, po čašu. Nu vrei a tebe? Ei, zlezete tu ne možete! Izlezi ako ne možete! Evo, bravo! Bravo, Simona! Bravo! Samo tato. Bravo, Milica.